Kryesocialist Edi Rama nga Asamblea Kombëtare në Durrës hapi një kapitull të ri për Partinë Socialiste 2030 në funksion të ambicies se ku do të jetë Shqipëria e 2030-s, shtroi trasen mbi të cilën do të ecë makina elektorale kësaj force politike, duke nisur me metodologjinë e zgjedhjes së kandidatëve për deputet në betejën elektorale të 2025-s. Është udhës të ndaj me ju që sot se më e mira është që deputetët me më shumë se një mandat, pa përjashtuar dhe drejtuesit politik të qarqeve që hynë në këtë kategori, ku bëj pjesë edhe unë personalisht, të jenë në gardë hapur, si të gjithë tjerët. Ndërsa në listën e mbyllur mund të jenë vetëm pak prej tyre, të cilët do të kenë detyra specifike drejtuese dhe koordinuese. Kjo do të thotë se pjesa kryesore e listës mbyllur do të jenë deputet me vetëm një mandat. Dhe të rinjë të reja, të cilët do të fitojnë vendin atë listë, duke spikatur prej sot dhe deri në shkurt në garë individuale nga brenda ose nga jashtë partisë. Në mbështetjet shumicës sonë qeverisëse, me angazhim politik në komunitetet e tyre të banimit apo të përkatësisë profesionale në terren dhe në rrjetet sociale. Top Channel ka mësuar se vetë Rama ka shprehur preferencën për të kandiduar në qytetin e Shkodrës, konsideruar një bastion i opozitës, por i qeverisur lokalisht nga socialistët me Benet Becin, teksa kërkoi të tive mos të flenë mbi dafina, pasi Partia Socialiste ka fituar 9 palë zgjedhje, i bëri një radiografi se përse opozita humbet. Kundërshtarët tanë, qofshin të vjetër, a qofshin të rinë mosh, vetëm humbin dhe do të humbin përsëri. Ata zgjohen më vonë si sa ne, dhe flenë më herët si sa ne. Ata flasin më shumë nga ne, për të gjitha gjërat. Dhe për çdo gjë që flasin, din shumë më pak nga ne. Ata merren tërë ditën e Perëndis vetëm me ne. Kush e kush të helmoj më shumë popullin, ndaj nesh. Dhe nuk bëjnë asnjë ditë vetë me punën e tyre, për të mbjellë sa besim më shumë në popull për veten e tyre. Pas memorandumit të Kuçit, ku parashikoi saktësisht rezultatin e parlamentarëve të 2021-shit, nuk nguroi nga Durrësi të parashikoi rezultatin e 2025-s. Kemi tani më një strukturë shkencore të kolauduar që bën anketimet e përmueshme të opinioneve të njerëzve. Në zgjedhje ashme, PD-ja zor se do të marë më shumë mandate se në vitin 1997. Mbajeni shënim. I vetëmi ndryshim është se atëhere e tërë Shqipëria ishte në umnerën kura ajo parti. Ndërsa këtë herë, umnera është destinacion ekskluziv i vetëm asaj partie. Një destinacion i zgjedhur me vullnet të lirë prej udhëheqësve udhëprerës të saj. Siç e edhe bëri në Kongres, Edi Rama u kujdes të vinte në parë rëndësinë e komisionit të posaçëm parlamentar për mirëqeverisjen. Jo i ka zënë frika nga spaku, jo duan të vënë kontroll drejtsinë, jo u bën bashkë me non gratën për të mbrojtur nga drejtësia dhe ku diun çfarë fantazisht tjera akoma. Në fakt, krejt e kundërta e gjithë këtyre është e vërteta e ati projekti. Ky projekt do të shkojë deri në fund në ndrejtimin e kolegut dhe shokut ton Fatmir Xhava, pavarësisht nëse do të duan apo nuk do të duan ata që deri tani nuk duan.